Dragashi, një nga vendet jugore të Kosovës, është një oazë e bukurive natyrore të paprekura. Tipike për rajonin janë fshatrat tradicionale. Komuna e Dragashit shtrihet në mes të dy kufinve, atij të Maqedonisë dhe Shqipërisë. Kjo komunë në gjirin e saj numëron 36 fshatra, të ndara në rajone kulturore, sinato të Opojës, në 19 fshatra të banuara, kryesisht në Shqiptar, dhe treva e Gorës e banuar kryesisht me Goran Boshnjak. Vargu Malor, shumë pak i zhvilluar i maleve të Sharrit, është lokacion që ofron mundësi për avanturat ndryshme. Shëtitje në pyje, ngasje bicikletës, motorve, kalërim, skijem, si dhe deri për sportet më ekstreme, mund të gjendet tereni përshtatshëm. Fshati Brod është pela me vleshme Dragashit. Gjendet vetëm 12 km larg qendrës e qytetit dhe ndodhet në luginën ndërmjet maleve të Sharrit, në një lartësi mbidhjetare prej 1200 metrash. Për gjatë luginës së Brodit, ndodhen shtigje mbresmense, fushat malore me dëllinja dhe bim të tjera janë të leta për të gjetur në periferi të fshatit. Pejsazh me një gjelbrim të mrekullueshëm, ajri të pastër, fruta të egra dhe barishte të ndryshme e bëjnë fshatin të pastër dhe të shëndetshëm. Brodi po ashtu është shumë i pasur me kullosa malore. Në këtë vend, ekziston rezervati i rrallë në rajon i dhive të egra të cilat në orët e mëngjesit dhe të mbrëmjes mund të vëzhgohen nga largësia. Andaj, po vendosë ta vizitosh këtë vend, pa dyshim do të hasësh me kafshë ndryshme të egra dhe shtëpiake. Të shumë t'jam barend që merren me kultivimin e deleve. Post fshatit ka ende shtëpi të vjetra tradicionale të goranve. Me gjithat banorët lokal nuk është se kanë një traditë të pritjes së vizitorve. Madje shumica për tyre janë vështirë të komunikueshëm. Kundër kësaj, fshatarët janë të interesuar të zhvillojnë turizmin.
šanse za razvijanje seoskog, za razvijanje seoskog turizma su ovde velike. Mundësit për zhvillimin e turizmit rural janë të mëdha. Mendoj se gjithçka që mund të imagjinojmë këtu mund të shfrytëzohet. Kështu që gjasat janë të mëdha, potencial ka, por edhe të interesuar, megjithatë, mundësit janë shumë të vogla. Za razvijanje seoskog turizma u našem selu i u ovom kraju, pogotovo e pričam za svoje selo. Për zhvillimin e turizmit rural në fshatin ton dhe në këto anë ka mundësi, por jo vetëm nëse i referohemi shëtitjes në përmale. Këtu madje ka mundësi edhe për peshkim. Turizmi është i zhvilluar edhe sa i përket periudhës së dimrit në skijim. Turizmi turizëm zimovanje skijanje. Ja mislim sve što se zamisli, što bi mogli zamisliti, se može sve ovde iskoristiti. Mendoj se dhe gjitha që mund të imaginohen, këtu do të mund të realizohen, por fatkeqësisht mundësit janë shumë të vogla. Financiarisht nuk jemi të gatshëm që ta bëjmë këtë. Këtu vijnë turist, kërkojnë diçka, por ne nuk kemi mundësi që të ofrojmë shumë. Edhe banorët janë mjaft të interesuar që të pranojnë turist në këtë anë, me që se cili do të kishte dobi nga kjo, por ata nuk kanë jetë, duhen shumë investime. Duhet dikush për të ndihmuar që ata të mund të punojnë. Nëse këto do të ishin realizuar, shkolla e punësimit do të rritej, do të përmirësoheshin edhe kushtet e jetës. Da, poboljšane život, uslova života. Po në pjesën jugore, ndodhet edhe fshati më i madh i Dragashit, Restelisa. Bukuritë natyrore të këtij fshati fillon qysh në momentin e parë të udhëtimit. Një rrugë në thellësi të luginës, kthesa të cilës nga lart i ngjajnë vërtet një labirinti. Për gjatë rrugës për në Restelicë, ju mund të shihni llojin më të veçantë të pishave në Europë e që rriten vetëm në këtë vend. Restelica është vendvanimi më i banuar jugori Dragashit. Fshati është i vendosur në male me pjertësi të rëpira ku kryka e lumit e përshkon fshatin. Gjatë udhëtimit tuaj me vetur, ju mund të shihni pamje jo të zakonshme të jetës, ku tregtia ndërkufitare vazhdon të bëhet me kuaj. Kjo pjesë e komunës 1% të djathin e sharit. Raca e qenit të sharit gjendet vetëm në këtë pjesë të botës. Karakteristike qenve të sharit është si janë të mdhenë dhe të zëllshëm në mbrojtjen e deleve. Por bukuritë e këtij fshati nuk mbarojnë këtu. Kilometra me lartë, në fushat e gjelbra, mund të gjendën lullë dhe barishte të lojot të ndryshme duke përshirë edhe voronicat. Por, po dole në maje mbi Restelicë, do të kesh mundësi të shohësh pejzazhe mahnitëse të maleve të sharit. Në fillim të këtij viti, Restelica psoi një tragjedi, ku nga rëshitja një orte e kubore, 11 persona patën humbur jetën. Rënoja të tmerrit dhe trishtimit vazhdojnë të mbesin në ngjarje. Ndërkohë, Restelica mbetet vendi që në stinët e dimrit
ka rrezik permanent të rëshqitjes së artekeve. Edhe pse e futur në rrjetin e menaxhimit të mbeturinave nga UNDP-a, si fshatrat e tjera, rrezikën vazhdojnë të rrezikojnë deponitë ilegale të bërllokut. Para 2 vjet kemi bënë nisëm në bashkëpunim me komunën, me UNDP-n edhe me grupin punës të fshatit, edhe jemi bërë pjesë e sistemit menaxhimit të mbeturinave. Mirë po, tash kemi disa probleme të vogla të cilat shpresëm se do të zgjidhen edhe do të kemi një ambient pastër për të gjithë banorët. Për momentin është pak faji i kompanisë, edhe ndoshta ata po arsyetojnë se është edhe pagesa më e vogël, po ato dy senden varen njëna prej tjetrës. Do të thotë, nëse është grumbullimi i mbeturinave mirë, edhe pagesa do të jetë mirë, ose nëse është pagesa e mirë, edhe grumbullimi do të jetë i mirë. Po na në të ardhmen kemi me bo edhe një mbledhje me organet komunale, me UNDP-n, edhe me kompaninë, me mund me zgjedh diçysh problemin. Korret Niku është mali kryesor i komunës së Dragashit. Korret Niku ofron pamje mahnitse të maleve të sharit në lindje dhe të bjeshkeve të nemura në Shqipëri në drejtim të Perëndimit. Kjo pjesë është ndendur me dron dhe përfundon me vijë të përkufizuar të kufirit të rritjes së dronëve, ku dominojnë këto fushat e lartësive të mbushura me lule. Megjithat, mali i Korret Nikut mbetet terreni me vështirë plëngjitje deri në maje për shkak të mungesës së infrastrukturës rrugore dhe ujit të pishëm. Andaj, për të dalë në maje nga fshati i fundit Rapç, do t'ju nevojiten 7 deri në 8 orë rrugë në këmb. Ndër kësaj, përgjatë viteve kjura janë u karakterizua si me neglizhuari nga institucionet vendore. Ndonë se një nga vendet me potencialin më të madhë turistik, gati se asnjëherë nuk do të merrte para për zhvillimin e turizmit. Komuna Dragashit mund të quhet si komuna më e varfër në Kosovë, për arsye se ka qenë edhe në ish Jugosllavi si komuna më e varfër dhe kjo është shtynë edhe ma të tjeve, endë mund të konsiderohet si komuna ma varë në Kosovë, kjo kretë për arsye sigurisht të terenit kodrinore malor, të nalsizm bidetare, të mos interesimit të qytetarët për investuar në këto treva për arsye se jonë. Treva pak ma të fështira se në treva tjera të Kosovës, ku jetë aktu është pak ma fështirë, dhe kretë të këtë grumbullohet mund të konkludojmë se është një prej komuna ma të varë në Republikën Kosovës. Malet e sharit kanë shumë më tepër se këto për të ofruar, me gjithat në besin shumë pak të vizituara. Me gjithë se çdo ditë më shumë është duke u degraduar biodiverziteti, UNDP-a ka bërë analizat të detajuara për malet e sharit. We've been mapping flora, we've been mapping fauna,
Ne jemi duke e lokalizuar florën dhe faunën, e për t'i zbuluar këto burime, ne bashkëpunojmë edhe me banorët lokal. Ne kërkojmë të dinë për shembull se në cilat fshatra të Dragashit ata vjelin dredhza apo boronica, ku janë malet e ruajtura dhe ato të dëmtuara. Madje kemi lokalizuar edhe kualitetin e burimeve të ujit. Tani mund të dinë nëse uji këtu është i mirë apo jo. Before the villages and after the villages, so now we know if the water of the rivers is in good shape or not. You know, sad to say that not all of it is in good shape. There's a lot of problems with waste. Duhet pranuar se shumica e burimeve nuk janë në formë të mirë dhe ka shumë humbje. Kështu që të gjitha këto informacione ne i bashkojmë dhe lokalizojmë. Pastaj krijojmë harta të ndryshme si ato udhëzuese të qasjes e të tjera, e që na japin informata për këto burime. Këto harta mund të mundësojnë pastaj autoriteteve se çfarë vendime duhet sjellin. Andaj, lloji i vendimeve që duhet sjellin, sidomos i autoriteteve të Dragashit, se çfarë duhet mbrojtur dhe ku, çfarë duhet përmirësuar shkaku i gjendjes së keqe dhe ku e me çfarë kushte duhet pasur zhvillim. Të gjitha këto kushte dhe kjo mënyrë punës pak a shumë përdoren edhe sa i përket vendimeve për parqet kombëtare. Këtu përfshihet edhe përcaktimi i specieve që janë të rrezikuara dhe se në çfarë gjendje janë ato. Park, the information we have provided the national authority is exactly the same. Where is the hotspots for biodiversity? You know, where is it that there are endemic species? Where is it that there is rare species that are becoming endangered? And in what situation are they? Komuna e Dragashit është pjesë e rajonit të maleve të Sharrit, që do të shpallet zonën mbrojtur brenda Parkut Nacional të Sharrit. Statusi i Parkit Nacional mund të luajë një rol të rëndësishëm për komunën e Dragashit, jo vetëm duke tërhequr turistë, por edhe duke ndihmuar dhe mbështetur komunitetin lokal. Pjesa e cila do të shpallet Park Nacional, që hyn në kuadër të ligjit për parkun kombëtar Malet e Sharrit në komunën e Dragashit nuk përfshin sipërfaqe kryesisht të pyjeve, por kryesisht janë sipërfaqe të kullosave, por natyrisht përfshin edhe disa sipërfaqe të pyjeve. Sa i përket shpalljes së Parkut Nacional, Parku Nacional i Sharrit ekziston nga viti 1986, mirëpo në kuadër të këtij parku nuk është i përfshim territori i komunës së Dragashit. Në ligjin e ri të Parkut Kombëtar Sharri, ligj ky i cili tani më është i aprovuar nga qeveria dhe gjendet në parlament, pritet aprovimi edhe nga parlamenti, është e përfshirë edhe komuna e Dragashit në kuadër të territorit të Parkut Kombëtar Sharri. Dhe në rast të aprovimit të ligjit të ri të Parkut Kombëtar Sharri, atëherë do të kemi një sipërfaqe të konsiderueshme të territorit të komunës së Dragashit brenda territorit të Parkut Kombëtar. Megjithatë, qytetarët duhet të dinë që me shpallin Park Nacional, atyre nuk do t'ju rrezikohet prona, por do të kenë përfitime. Nga kjo do thotë qytetarët kanë mundësi që të përfitojnë në disa aspekte, përfitimet janë të shumanshme. Së pari, hyrja në brenda Parkut Nacional, apo në një farë forme shpallja Park Kombëtar dhe kësaj pjese, jep një rëndësi të veçantë për shkak se në këtë aspekt do të ruhen më shumë vlerat e trashëgimisë natyrore dhe kulturore me të cilat disponon dhe veçohet kjo komunë, dhe gjithashtu do të jetë një stimulim shumë i mirë për zhvillimin e turizmit në përgjithësi, por edhe të buqësisë, blegtorisë tradicionale që është karakteristike kësaj zone. Dhe ku të shpallet Park Nacional, pra kur të shpallë ose ta miratoj ligjin kuvendi i Kosovës, atëherë sigurisht edhe veprimet edhe të të kryen në bazë të ligjit mbi parqet nacionale. We have been here working on this project for already 18 months, if not a bit more. Ne jemi duke punuar në këtë projekt për pothuajse 18 muaj dhe prej se kemi ardhur këtu, kemi raporte shumë të mira me komunën. Ne jemi duke qëndruar në zyrat e komunës dhe faktikisht bashkëpunojmë. Kemi raporte mjaft të mira sepse roli ynë është të provojmë këto informata me ata dhe të sigurohemi që të ketë mirëkuptim mes palëve e që rezultatet të jenë dobi të tyre e jo tonën. Andaj kemi bashkëpunim të mirë me zyrtarët e komunës, por ne përpiqemi të bashkëpunojmë edhe me komunitetin. The outputs are relevant for them, not for us. So we have an important working relationship with the municipal authority, with the municipal working group.
We also have taken care of trying to ensure that we work with the community. This is something that was not common. Kjo është diçka pak e pazakonshme gjithkund në Kosovë, por ne e kemi një plan ku përfshihen disa fshatra specifike. Momentalisht i kemi 10 fshatra që bashkëpunojnë me to, me të cilat i bëjmë revizionet e procesit dhe programit. Këto informata të mbledhura pastaj i dërgohen komunës. Villages incorporated in this process by which we are doing a revision of their resources, of their problems, and a prioritization of the solutions as well. These information are being passed on to the municipal department. Komunal, të cilin ende nuk e kemi të gatshëm, presim që këtë ditë të jemi të gatshëm, por që krahas planit zhvillimor janë bërë dhe studimet të ndryshme, studimet e biodiversitetit, studimet e zhvillimit e turizmit, studimet, domethënë janë bërë gati të gjitha llojet e studimeve të cilat i nevojitemi komunë. So our project aims at providing a sustainable development framework. And what does this mean? It means that in the area of biodiversity and spatial development, we are supporting the municipality with the Andaj projekti është edhe për të siguruar një kornizë të përgjithshme të punës, që do të thotë se në këtë zonë të biodiversitetit, ne e përkrahim planin e komunës në reciklimin e mbeturinave, ruajtjen e ujit, por edhe sa i përket zhvillimit ekonomik, sepse këtu ka edhe procese ekonomike që do të ndodhin dhe ne mundohemi të sigurojmë një kornizë pune për këto zhvillime ekonomike. Andaj duhet të ketë strategji veçasje ndaj prodhimit agrokulturor, por po ashtu jemi të përqendruar edhe në energji. And there's also a third component on energy. So energy, the idea that the municipality should have an energy strategy. Ideja është që komuna duhet të ketë strategji të energjisë që të mund të përkrahen bizneset dhe zhvillimet e territorit. Në fund kemi zhvillimin e kapaciteteve, andaj projekti merret edhe me zbulimin se ku nevojiten kapacitetet, pavarësisht a është në nivel komunal apo lokal apo nivel qendror. So what the project is doing is finding out where there is a need to improve the capacities, whether it's within the municipality, whether it's at the community level, or whether it's at the central level. Të gjitha institucioneve relevante ju duhet pak më shumë angazhim që të bëhen gjëra të qëndrueshme me qëllim që t'ju mbesin fëmijëve tanë.